السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Një antari Viber Grupi të Audionur ka pyet si të largojmë fitnet në kohën tonë, në mesin tonë. Si të balafaqojmë me fitnet, dhe më thonë, ose si të ruhemi për fitnet. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Fitneja i ka dy kuptime pasë. E para, do të shtrembrimi i fesë dhe keq kuptimi i saj. Edhe dyta është, do më thonë, sprovat që na vinë neve në jetë. Nuk ka njeri, nuk ka besimtar i cili nuk ballafaqohet me sprova. Qofshin të llojit parë, qofshin llojit dytë. E tani, nëse besimtari don me shpëtu nga fitneja, në kuptimin e parë, nga keq kuptimi i fesë, shtrembërimi i kuptimit të saktë të fesë, më dyshja dhe dilema që lindi mbi disa parimet të fesë, atëherë i themi mëso, atëherë i themi lexo, atëherë i themi konsulto me xhallar, xhallar të cilët i përmbushin dy kritera apo tre. Para, që njohin fenë mirë, e dyta që janë të devotshëm dhe kanë frikë Zotin dhe ajo shifët në jetën e tyre, dhe e treta do të kanë metodë dhe urtësi në artikulimin dhe sqarimin e çështjeve të fesë dhe dilemave që i keti në lidhje me ato mesele të fesë. Edhe përveç kësaj mësimi të fesë, meru angazhoj veten me realizimin e gjërave që mund t'i bësh, adhurimeve që mund t'i bësh. Mos u merr me gjëra që janë të rënda për ty dhe s'mund t'i bësh. Për shembull, namazi është adhurim i lehtë. Realizoj namazin. Mos hin të flasish për tema që janë të rënda për ty dhe është janë të paralizueshme për rrethonat tuaja. Agjërimi është i lehtë, realizoj. Pra merru me adhurimet që i përshtaten kapacitetit tënd psikofizik dhe mundësive reale dhe rrethonave në cilë të jeton. Edhe të shohë është vetën, domodin shumë komod. Do mësosh fe, dilemat pa qërësi, dhe shërësh ma gjalla, edhe do zbatosh atë që e ke mësu nga feja, si pas mundësive që i ki dhe rrethonë në cilë të jeton. Pa e së të nga kuve, normalisht, ku e them këtë, e kam parasysh se dikush ka mundësi me keq kuptu. Edhe për shumë dhe mëllohon e së përmune mu falë. Jo, janë disa dhurime që ato s'kan mundësi mu përjashtu, s'kan mundësi mu anashkalu, s'kan mundësi mu prolongu, si është namazi. Ama ka dhe adhurime, për shembull, që kanë të bëjnë me mundësi fizike, mundësi ekonomike, edhe ato si pas mundësive që i kia ashtu edhe vepron. Kjo është e për këtë çështje së parë. Dhe normalisht, këtë është shumë rëndësi besimtari me rujt edukatën, kulturën dhe moralin e ti. Kjo është shumë rëndësi. Që edhe në komunikim, edhe në debat, edhe në kundërshtim, edhe në përcaktim, këtë kulturë, këtë edukatë, këtë moral, tjetë i but, tjetë i vëmençëm, mos jetë ofendus, mos jetë përbuzës, mos jetë mendje madhë, mos jetë i njërus, shumë janë në rëndësi këto elemente që do të t'japin një jetë kanshme. E tani vjen pjesa tjetër, pjesa e fitness në aspektin e sprovave e epshit, sprovave pasuris, sprovave në më thonë të famës, sprovave të pushtetit, edhe këto janë sprovat mëdhaja, që fatkesisht ne vëgjëllit e shohim se shumë njerës edhe shumë besimtar binë në kësprova. Trit edhe trejat mashtrohen me epshin. Rritet sociale i mundësojnë komunikim privat, diskret, dhe kjo ja hapë dherën e gabimit, e gjunahit. Edhe trit edhe trejat bëjnë gabim, kjo pasaj u kushton atyve njetë, u jep shqetsime, u jep vuajtje, u jep probleme psiqike, probleme morale, probleme familjare, probleme ekonomike. Edhe andaj edhe i riu edhe ja do të një shumë të kujteshëm, kënë frikë Zotit, edhe frikë andaj Zotit tani është ma e kërkum, kur ki mundësi komunikimi diskret, privat, edhe të mos lejosh bish nga vim, mos lejosh të humbish do të nderin tanë, moralin tanë, dignitetin tanë. Kjo është në aspektin e epsheve, ule shikimin, agjera, shte e dhikrin, shte e duan, shte e ibadetin me gjemon, shte e aktivitetin për të mira, meru me zhvillim profesional, meru me dituri, desh për fejnë, desh për shkencë, zhvilloj vetë vetën, pozitën tone, vendet ku punon. Kjo është për të mbrojt aspektin e epshit. Pastaj,
فاهمه انا زيد واش بغي فاهم شم سي هوج واش بغي فاهم شم سي بوليتيكان واش بغي فاهم شم سي شكان ستار واش بغي فاهم شم ما برانج جاي ايبون ما سليو مت ماشترو فاهمه اما بو من ديال ما اما بربوز تير اما مندوسا تير دو مالو نوك بلين نوك ميريتين كويديس اكشتو مالو يا واشدو مودستي سوش مانسي ساكي بارا سوش مانسي ساكي فام سوش مانسي ساكي فانسا مانسي اش تشا me gjithë sillesh do të normal si njeri. Sepse Allahu nuk i do mendje mëdhejt. Modestin Allahu e ngrit edhe më shumë. Pushteti fitoje me merit, jepja hakun me drejtësi, mos lejo më korruptu, mos e keqë përdor pasojën publike. Kjo është fitne. Fitne. Nëse ti nuk e frikë Zotin, nuk lufton me koni drejt me gjithë, nuk punon veç për njerëzit që ato që i kitë afër, por punon për gjithë shoqërinë. Atëherë ai pushtet bëhet shkak me fituti, hijen e Zotit, a di që s'ka hije tjetër veç hijes e tij. A nëse je zullumqar, je keqpërdorues, je hajn, vjedh pasuri publike, korruptohesh, atëherë kemi qenë i pari që kemi hinë gjëhënë me Allahu në rrugë. Andaj edhe këto janë fitne. Që besimtarit të gjitha këto mejdane, duhet mi pas pasi këto udhëzime që neve ne kam su Kur'ani dhe suneti pejgamberit sallallahu alaihi wasallam për të mbrojtë besimtar. Pastaj çka fiton? Wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa inna al-jannata hiya al-mawa. Kush e ka frik qëndrimin e tij para madhit Zotit dhe ndalon veten dhe nuk bie në pasionin e tij në epshin e tij, atë Allahu i garanton atij xhenetin me Allah. Edhe fiton xhenetin, po xheneti fiton që në dynjë. Knaçia jote shpirtërore me qëndresën tënde përballë të gjitha këtyre provave është një knaçi e veçantë. Plus kësaj e ke knaçinë edhe për jetimin të xhenetit që vjen si shpërblim për atë besimtar i cili ka qenë rezistent dhe krejt këtyre provave, fitneve, joshjeve, ngacmimeve, provokimeve, ti ke ndërtuar besimtar i paluajtshëm, besnik parimeve të Zotit. Allahu na ruaj dinin dhe imanin. Allahu na bëj të fortë momentin që ballafaqohemi me provat të llojshme, inshallah taala dalim façë bardh nga kjo botë. Allahu do të na turpnon asnjë jo asnjë herë. Amin Allahu subhanehu. Kjo po ishte pyetja për shohin nga Ademi Antoni grupit Viber në grupit Audeno në Viber.